Uftua në tryez të shoqërisë civile për të dhënë detaje për procesin e dialogut, por në fjalën hyrëse, kryeministri Abdulla Hoti u përball me përfaqësueset e PSD-s, të cilat e akuzuan atë se nuk po punon sa duhet për të drejtat e grave. Dhe nuk duhet të ketë diskrecion në proces të arritjes së marrëveshjes. Prandaj në funksion të kësaj Nuk e gjeni një person, nuk e gjeni një person tjetër që e mbron me ma vendosmëri drejtat e grave dhe të femrave. A dëshironi që ju me ndëgju deklarata për ditë nga unë, apo veprime të institucioneve në këtë drejtim? Të gjitha keni me ndëgju. Të gjitha keni, unë... Pse ju sot? Pse dialogu është ma i rëndësishëm se jeta grave? Absolutisht, mos i kisha lutë se nuk... Po prandaj po një ju tash ju dhe të? Nuk i keni gjithë njeri unë e duhur për këta. Sepse jam në anën e juj. Pavarësisht kësaj, kryeministri Hoti vazhdoi të japë sqarime për procesin e dialogut, tha se në këtë fazë të këtij procesi është duke u punuar për draftimin e marrëveshjes finale me njohje reciproke me Serbinë. Atë që po bëjmë këtë fazë është, nëse mund ta quaj, draftim të elementeve të caktuar të marrëveshjes për njohje reciproke mes Kosovës edhe Serbisë. Kryeministri Hoti tha se udhërrëfyes i këtij procesi është vetëm kushtetuta e vendit. Që marrëveshja duhet të jetë sigurisht në përputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës, sepse kushtetuta është instrumenti i vetëm që neve na mundson zhvillimin e këtij procesi dhe nënshkrimin eventual të marrëveshjes përfundimtare. Kreu i ekzekutivit edhe këtë herë bëri thirrje për unitet politik në lidhje me dialogun. Në këtë kontekst, foli edhe për kritikat nga partneri koalicionit, kryetari i AK-s Ramush Radinaj, i cili insiston se kryeministri Hoti e ka ulur dialogun në rafshin teknik. Ky nuk është dialog teknik. Unë nuk kam e sjell në Prishtinë asnjë marrëveshje. Përveç nëse arrim marrëveshjen përfundimtare. Pra nuk është dialog teknik, nuk është për të pranuar dokumentat e udhëtimit ose tabelat e veturave ose çështjet ndryshme teknike. Nesër në Bruxelles do të mbahet takimi i radhës midis delegacionit të Kosovës dhe atij të Serbisë, ndërsa kryeministri Hoti do të raportojë në kuvend për procesin e dialogut dhe marrëveshjen e arritur në shtëpinë e bardhë.